Elidon, të përshëndes. Atëherë Gjirokastritët janë të interesuar për të marrë vaksinën në këto ditë nxehta. Përshëndetje nga Gjirokastra. Në fakt për fat të keq më duhet të apohoj që interesi i qytetarëve në Gjirokastër për të marrë shërbimin të lutem regjia pak audion kundër COVID-19 kemi një numër tepër të ulët të qytetarëve, i referohem këtu edhe pas vendimit të Ministrisë së Shëndetësisë që bën apel në Open Day, pra dita e martë edhe mërkurë të cilat do të jenë ditë të hapura për pjesëmarrjen e personave mbi 18 vjeç të kryejnë vaksinimin, kemi një përqindje shumë të vogël të qytetarëve. Aktualisht u ndodhem në pikën më të madhe në Gjirokastër ku kryhet ky shërbim dhe momentalisht brenda saj nuk ka asnjë person, është vetëm stafi mjekësor. Ndërkohë që nga informacionet e marra pranë këtij stafi bëhet me dije se sot janë kryer vetëm 16 vaksina, të cilat janë Pfizer dhe CoronaVac. Ndërkohë që e njëjta situatë është edhe pranë ambientave të drejtorisë së shëndetit publik apo qendrave shëndetësore në qytetin e Gjirokastër. Pra pavarësisht apelit të mjekëve, sërish interesi nga qytetarët, asoj më saktë nga të rinj, është mjaft i ulët pavarësisht se kemi edhe pikën e kalimit kufitar të kakavijes të hapur, ku edhe varianti delta tashmë po qarkullon sërish, të kemi një mos respektim të këtij vendimi nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, ndërkohë që edhe ata të rinj që kanë marrë këtë shërbim e kanë marrë për arsye të largimit të tyre me pushime drejt shteteve fqinje, apo për arsye studimi të paktën në shtetin greku, numri i të rinjve për të kryer studime pranë këtij shteti është tepër i lartë. Elidon, më thuaj të lutem, vaksina që ofrohet në ditët e hapura në Gjirokastër, është vaksina kineze, apo jo? Mungesa e interesit të qytetarëve lidhet me llojin e vaksinës, apo lidhet me faktin që nuk ka shifra të larta dhe nuk janë të friksuar? Në Gjirokastër po kryhen të dyja llojet e vaksinave, dhe Pfizer dhe ajo kineze. Pra, mosmarrja e shërbimit nga qytetarët është më tepër një lloj neglizhence e tyre personale dhe jo si mungesë e llojit të vaksinave apo frikës apo përzgjedhjes së qytetarëve për vaksinën që do kryhen. Theksoj edhe një herë që në Gjirokastër gjatë muajve të nxehtë të epidemisë Gjirokastër në bazë të popullsisë u rendit të qarku më problematik pas Tiranës gjithmonë në bazë të popullsisë, po pavarësisht faktisht ajo që shohim sot është neglizhenca e qytetarëve. Më tepër e theksoj edhe një herë brezit të ri për të marrë këtë shërbim, e cila nuk është një detyrim moral apo shtetëror, është thjesht më tepër një shërbim shëndetësor për vetë shëndetin e këtyre qytetarëve. I referohem këtu edhe faktit që gjatë këtyre ditëve në pikën e kalimit kufitar të kakavijes ka nisur kthimi i emigrantëve dhe kemi parasysh faktin që në shtetin grek, në Greqi, varianti delta tashmë është prezent dhe theksoj edhe një herë që hyrja të gjithë emigrantëve në shtetin shqiptar bëhet pa asnjë procedurë, pa asnjë dokumentacion, pa asnjë kërkesë apo formular të kërkuar nga Ministria e Shëndetësisë. Dhe sigurisht dhe unuroj që në Gjirokastër edhe në Shqipëri mos të kemi hyrje të këtij varianti i cili po përhapet me statistika të frikshme në shtetin grek. Mire, Elidon, unë të falenderoj.